Nuk keni të drejtë merrni më fjalën sot. Këshilltari i Partisë së Lirisë në Bashkinë e Tiranës, Tedi Blushi, shpjegon arsyet që e çuan tek veprimi i tij kur hodhi letra në drejtim të kryebashkiakut Erjon Veliaj. Gjithçka nisi kur në mënyrë publike dhe në shenjë revolte për vendimet që do kalonin në seancën e djeshme Këshillit Bashkiak, ndër cilat ishin edhe shtimi i numrit të punonjësve të Bashkisë së Tiranës për efekte elektorale, i kam hedhur letrat në fytyrë Erjon Veliaj siç e meriton, për të shprehur revoltën për këto vendime skandaloze që maskohen mes 10 vendimeve të tjera që sigurisht janë ndihmat ekonomike për familjet në nevojë, të cilat Partia e Lirisë ka votuar gjithmonë pro dhe asnjëherë kundër. Blushi shpjegon se si ndodhi përplasja e tij me këshilltarin e PS-s Halit Valteri. U çua nga karriera dhe besoi pamjet janë publike, edhe pse për fat të keq Erjon Veliaj nuk i ka çuar pamjet në komisariatin e policisë, edhe pas kërkesave të herpërsëritshme të punonjësve të policisë për të sekuestruar pamjet, nuk ka çuar asnjë pamje, pra janë fshirë pamjet, por aty janë dëshmitar të gjithë këshilltarët që ishin prezente atë mbledhje këshilli, se si Halit Valteri, i cili është ulur disa vende poshtë meje, u çua, ka ardhur në drejtimin tim dhe ka ushtruar dhunë. Apo jo, besoj keni parë, ka ndalë disa foto, mos gaboj. Nuk mund të rinë pa përgjigje dhe nuk jam pishman për atë reagim, cilin e ka merituar në mënyrën më shembullore, dhe atë përgjigje do të marrin të gjithë ata që tentojnë të ngrenë dorën ndaj opozitës. Këshilltari i PL-s bën përgjegjës Erjon Veliajin për ngjarjen e ndodhur. Ai shton se Veliaj vjen në sallën e Këshillit Bashkiak i shoqëruar nga 10 persona, për të cilët nuk dihet nëse janë të armatosur apo jo, ndërsa media nuk lejohet të hyjë në sallë. Çfarë përgjigje mund të kem për një kryetar bashkie që vjen me antiplumb në sallë? E dini që ka qenë me antiplumb di Erjon Veliaj në sallë? Kur temperaturat jashtë janë 40 gradë, ai ka ardhur me xhup për të maskuar pikërisht frikën që ai ka tmerrin, që ai ka nga populli. Dhe ka qenë Erjon Veliaj urdhëruesi i asaj ngjarje të shëmtuar që ndodhi dhe në këshill. Ai ka qenë urdhëruesi i dhunës. Halit Valteri ka qenë doraci, sepse ndoshta e ka dhe për traditë këtë punë. Por sigurisht mori përgjigjen e merituar. Pra dora që ngrit dhe ndaj opozitës është Erjon Veliaj. Pas përplasjes fizike, Halit Valteri ka bërë kallëzim kundër Tedi Blushit, sikundër ky i fundit ka bërë kallëzim ndaj Valterit për ushtrim dhune.